Si pasoje disa aksidenteve të rënda rrugore që ka ndodhur kohët e fundit në disa akse rrugore të vendit, policia rrugore ka vendosur të bëjë disa ndryshime drastike në kodin rrugor. Tani më, shoferët do të gjybiten nga policia rrugore nëse konstatohet se dhe pasagjerët të cilët janë vendosur si në pjesën e parme dhe të mbrapme të makinës dhe nuk kanë vendosur rripin e sigurimit. Por sa janë ndërgjësuar shoferët për gjithashtu dhe pasagjerët e tyre, le ta shikojmë. Të gjithë qytetarët çdo ditë të jetës së tyre ndjehen të rrezikuar nga aksidentet rrugore. Me sa duket një rreziku të tillë po kërkon t'i dalë ballë policia rrugore. Prej disa kohësh ajo është vendosur në disa pika kyçe kufitare dhe jo vetëm, duke marrë përsipër të sensibilizojë shoferët duke i paralajmëruar për burimet e aksidenteve. Por gjithsesi nuk është ndalur vetëm me ngritjen e disa fushatave sensibilizuese. Policia rrugore ka bërë disa ndryshime drastike në kodin rrugor. Tashmë, jo vetëm shoferët, por edhe pasagjerët, duke përfshirë edhe ata që ulën në pjesën e prapme të automjeteve, do të ndëshkohen me gjop në rast se nuk vendosin rripin e sigurimit. Gjoba do t'i faturohet drejtuesit të mjetit dhe policia rrugore, duket se nuk është kursyer me vlerën e caktuar si gjopvënie. Me ndryshimet në kodin e rrit rrugor, masat administrative që të vendosen fillojnë nga 5.000 lekë deri në 15.000 lekë, si dhe shoqërohet me pezullim të lejes së drejtimit 6 muaj deri në 12 muaj për drejtuesit e automjeteve të cilët kanë fëmijë në përgjegjësi dhe që nuk kanë vendosur mjetet e fiksimit apo për pasagjerin në rast se është ai për fëmijët. Me ndryshimet në kodin e ri rrugor, masat administrative fillojnë nga 5.000 lekë për të vazhduar deri në shifrën e 15.000 lekëve. Dhe jo vetëm kaq, ajo mund të shoqërohet me pezullim të lejes së drejtimit nga 6 muaj deri në 12 muaj. Është detyrueshme për të gjitha makinat që janë vit prodhimi pas vitit 1990 që kanë një sistem fiksimi me detyrim që duhet vendosur rripi i sigurimit. Por, nga vëzhgimi i bërë në rrugët e Tiranës, duket se shoferët nuk janë informuar në lidhje me këto ndryshime, ose ende i janë neglizhent për vendosin e rripit të sigurimit. Një pik tjetër e rëndësishme është vendosja e kaskës për drejtuesit e motocikletës. Ato janë të detyruar të vendosin kaskën ose në të kundërt do të gjobiten. Por ajo që ka konstatuan pozitive ishte fakti që me sa duket drejtuesit e këtyre motocikletave janë më të rregullt përballë ligjit. Kur vëzhgon situatën në terren, ajo që ka fatkeqësisht konstatohet është edhe fakti që këmbësorët janë një tjetër problem. Shumë pak janë ata që respektojnë sinjalistikën rrugore. Gjithsesi, ende për këmbësorët nuk ka ndonjë ndryshim që mund të gjobiten.